Ministria e Shëndetësisë së Maqedonisë së Veriut ka bërë të ditur se në 24 orët e fundit janë bërë 1411 teste, kurse janë regjistruar 108 raste të reja me COVID-19. Në Tetov gjatë 24 orëve të fundit është regjistruar një rast me COVID-19. Nga numri i përgjithshëm i rasteve pozitive, 8 persona janë infektuar sërish, njofton Ministria e Shëndetësisë. Janë regjistruar 77 persona që janë shëruar. Në 24 orët e fundit nuk është regjistruar asnjë viktim si pasojë COVID-19. Deri më tani janë bërë 2.049.946 testime. Numri i përgjithshëm i personave të diagnostikuar me COVID-19 është 311.592 persona, kurse numri të shëruarve është 301.728 persona. Gjithse jetën e kanë humbur 9.300 persona që nga fillimi i pandemis. Numri i rasteve aktive është 564. Në Tetov që nga fillimi i pandemis janë regjistruar 13.475 të infektuar, kurse aktive janë 6 raste me COVID-19.